Mirëmëngjesit, nderuar teleshikues të Drita Televizion, do t'jemi së bashku në emisionin What Happened Today, çfarë ka ndodhur sot. Data sot sonon 28 nëntor dhe stafi Drita Televizion uron të gjithë shqiptarët gëzuar pavarësinë e Shqipërisë. Ndërkohë, ne kemi përgatitur disa informacione në lidhjet me ngjarje kryesore që ka ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që të ndiqni. 28 nëntori është dita e 332 e kalendarit Gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 33 ditë. Ngjarje 1443. Gjeç Kastrioti Skënderbeu e ngriti flamuri kombëtar mbi Kalan e Krujës. 1793. Në Shkodër, Lezhë dhe në rrethinat e tyre nisi kryengritja kundër ushtrive osmane. Me humbje të mëdha, pashai turk mundi të çante rrethimit, por në Lezhë pasoi goditje dhe humbje të reja, që e detyruan të tërhiqet për në manastir. 1912. Ismail Gjemali ngriti flamurin në Vlorë dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë. 1997. Paraqitja e parë publike e ushtrisë shërimtare të Kosovës. 1998. Përmes referendumit mbar popullor u adoptua kushtetuta e Shqipërisë. Lindje 1882. Lindi Ali Aslani, poet, adetar dhe diplomat shqiptar. 1950. Lindi Ed Harris, aktor amerikan. 1955. Lindi Adem Jashari, komandanti UÇK-s. 1962. Lindi John Stewart, humorist amerikan. Vdekje 1912. Vdiq Shpend Dragobia, luftëtar shqiptar. 1954. Vdiq Enrico Fermi, fizikant italian dhe fitues i çmimit Nobel. 1988. Vdiq Vasil Gërmenji, mësues, gazetar, veprimtar i ballit dhe diplomat i çështjes shqiptare. 2010. Vdiq Lesti Nelson, aktor kanadez dhe komik i njohur kanadez. Festa dhe përvjetore. 1821. Pavarësia e Panamas. 1912. Pavarësia e Shqipërisë. 1960. Pavarësia e Marotanis. 1975. Pavarësia e Timorit Lindor. Tani do të kalojmë në rubrikën Ne dhe Shëndete. Fruti që kam përzgjedhur për sot është rrushi i thatë. Studime të shumta kanë treguar që konsumimi ditor i tij ul tensionin e gjakut, duke futur atë në listën e produkteve më të mira për uljen e tensionit të lartë. Vlerat kryesore shëndetësore të rrushit të thatë përfshin ndikim pozitiv për luftën kundër anemisë. Ai përmirëson shëndetin e syve, shëndetin dentar, cilësinë e kockave, uljen e temperaturës dhe çrregullimet hormonale. Rushi i that është i pasur me kalcium dhe i bën dhëmbët edhe më të fortë, ka nivele të larta antioksidantësh që luftojnë radikalet e lira. Studime tregojnë që rushi i that ndihmon organizmin të përballet me sukses me valet e rrezikshme të insulinës pas vakteve. Ai ka hekur, bakër, kalium, magnez dhe vitamina komplekse B që janë të nevojshme për formimin e qelizave të reja. Rushi i that ul presionin e gjakut të lartë, ul nivelin e kolesterolit në gjak, të mbron nga sëmundjet e zemrës, lufton mikrobet dhe viruset, parandalon formimin e gurëzave në dhëmb, largon nga trupi helmet, forcon shpretkën, mëlçin dhe stomakun. Kujtesën, të mbron nga kanceri i zorrës së trashë, të mbron syt nga sëmundjet të ndryshme, lufton dobësimin e kockave, është kundër infeksioneve. Sëmundjet që shëron rushi i that, kapslëkun, prishjen e dhëmbëve, infeksionet e bajameve, reumatizmën, sëmundjet e mëlçisë dhe tëmthit, kequshyerjen dhe nënpeshën, infeksionet në fyt, sëmundjet e mushkërive dhe kraharorit, migrenën, leuqeminë, sëmundjet e stomakut, acetitetet e stomakut, e të tjerë. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e modit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e hënë.
parashikohet të përshkohet nga një moti që ndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Ndërkohë në zonat më malore të vendit parashikohet të ketë rreshtje dëbore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të vrimë një shpejtësi mesatare, 1-9 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 4-10 gradë Celsius, Kukës 1-3 gradë Celsius, Peshkopi 1-5 gradë Celsius, Tiranë 6-12 gradë Celsius, Durrës 9-12 gradë Celsius, Kavaj 9-12 gradë Celsius, Elbasan 6-12 gradë Celsius, Berat 6-12 gradë Celsius, Korç 0-1 gradë Celsius, Florë 9-13 gradë Celsius, Gjirokastër 4-6 gradë Celsius, Sarandë 6-8 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 0-4 gradë Celsius, Podujevë 0-3 gradë Celsius, Skënderaj 0-4 gradë Celsius, Pej 1-4 gradë Celsius, Prishtinë 0-4 gradë Celsius, Gjakovë 0-5 gradë Celsius, Malishev 0-5 gradë Celsius, Gjilan -2-5 gradë Celsius, Ferizaj -1-4 gradë Celsius, Kaçanik -1-4 gradë Celsius, Prizren -1-4 gradë Celsius. Të ndëruar të leshikues të Drita Televizion, kjo që gjithë shka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, ju mund të gjeni Drita Televizion në rrjetet sociale, RTV Drita, Drita TV dhe Drita TV Kavaj. Gjithashtu, mund të gjeni edhe në web, mjafton të klikoni drita.tv. Ndërkohë, ju ftoj që ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.